forest is life and water is life. Forest is life because we need it to have fresh air, but it's also very important for biodiversity, and it's also important to fight the climate change. And here we could see on 5 hectares of municipal land that it's being kept in a very good shape. It's a very good management, and we can also see that there's a very good cooperation between various actors, between the municipality, the forest agency, the Austrian Development Agency, but also the implementing partners ICEP and the local organization. Well, it's very important, especially given that Kosovo largely is covered by forests, so it's part of everyday life. It's affecting most people, and any challenges that is facing the forests is directly affecting the communities. So for ADA and our work here, we have a strong focus on rural development, helping the communities, local government, the institutions, and of course forest management is part of this. So we are very proud to support our partners ICEP and the CNVP, and also all the other partners like the Forest Agency. Where we really tried to find the connecting green river of the countries to invest in integrated forest management, because water, forest and natural resources get more and more important. We work on the restoration of forest and like here we did with the chestnut rehabilitation. We try to implement different forest planting methods together and monitored by the University of Prizren, and we try to create awareness and training programs around that sector. We rehabilitate 5 hectares here, and we live in the middle because it was private property, and in the time we didn't know if they like to make rehabilitation or not, because it was suggested to do just in the state property or municipality property. And yeah, we rehabilitate 5 hectares. From that we extract, I believe, I think best of the estimation, 112 cubic meters from wood biomass, which using from the IGENA, regional company. We can visit later on. Yes, also in this part, in parallel, we made 50 cubic meter double fence, we call, anti-erosion measurement. We visit later on. Vitet e 1973, në këtë pjesë o lajmërue smundja e gështenjes, Cryphonectria parasitica. In 1973, there was appeared the chestnut disease called Cryphonectria. Në atë kohë këtu kemi pas trungje deri në 30 metra në lartësi dhe 1 metër kanë qenë të trasha. At that time the chestnut forest was with a very high diameter, around 30 centimeters. 1 meter. Po. Mirë, kështu që shkak I kësaj sëmundjes është lëkura, domthonë rak, kjo është kanceri I lëkurës së gështenjes, e ka deri te zgjasimi I shumicës aty në trungjeve. As a result of this disease called cancer of lëkura gështenjes, yes, the chestnut forest were very, how to say, degraded, came at the degraded condition. Tani na mendimin e projektit që ka CNVP-ja, kemi përzgjedh 5 hektarë si sa dhe Orhani më herët në këtë pjesë për me bo ndërhyrje silvikulturore ose rehabilitim të tyre, sepse rreth 90% e tyre kur kemi hi kanë qenë të dëmtuara nga kanceri I lëkurës së gështenjes. And with the support of CNVP with IFM project together, as Orhan told you, we have intervened with 5 hectares of chestnut forest
and 90% were, how to say, degraded, and we intervened with silviculture treatment, and this is the condition how it looks today. Kur kemi fillu këtu i kemi bërë të dhëna teknike, diku kemi gjetë se ka 4273 trungje për hektar, domthon 4273 trungje për hektar. Vëllimi i tyre vëllimi për hektar ka qenë 46 kubik. At the beginning we have done some data, technical data, inventory, and there were above 4,763 trees per hectare. Sipas llojit, do 95% ka qenë gështetje. And it was 95% chestnut. Mosha diku 10 deri 20 vjet ka qenë kryesisht. The age was 10 to 20 years. Tashti na kemi marrë sa ka drur të infektuar, sa ka drur të shëndosh, sa ka drur që janë pak a shumë që kanë përjetuar sëmundjen dhe kanë arritur të vazhdojnë. We have measured from the beginning how much trees are infected, how much trees are well. Po, ne kemi hek rreth 80% të drurave që kanë qenë në sipërfaqe. So we have cut it off around 80 to 90% of the trees. Pra gjitha trungjet e infektuara, mirë po ato që kanë qenë në fazën e hipervalenzës i kemi lënë aty. In this case, they are trying to do, how to say, we call it in forest, we call conversation. To change the structure of the forest, from copy forest to high forest. In this case, they started to move the medium trees, the oldest trees, and to give the space, to give opportunities to the young trees, to have, how to say, healthy fruits, and the regeneration is coming naturally, not artificially, because we have tried to do a lot of new afforestation in many cities in Kosovo, but in this point we are not so good. We didn't have such success. In this case, we are sure that if they are going to do in other places like this example, the natural regeneration is going to be more productive. It's going to be, we are sure for that. And if we come 5 years later, we are going to see the new seeds which start to come for the... Ne jemi të gatshëm se punë përbohet kryesisht për pyjet tona. Kështu që jemi të gatshëm me dhënë kontributin tonë edhe si agjencion edhe kuadrat profesionit edhe gjitha. Kështu që edhe njerë ju falenderoj shumë. Ne kemi menduar dhe kemi propozuar që të vazhdohet më tutje, sepse më të vërtet ja vlen për me mujt me mbrojt këtë kulturë të pyjesh. Këtë vetu në kam kërku prej Asamblesë Komunale që me ndoni buxhet më të madh, që spaku 870 hektar tokë që brezi gështenë me pas këtë trajtim. Është një produkt që të ne nuk kuptohet drejt. It is a product which is not properly understood here. Nuk e ka marrë mundën deri sot kush me kuptu. Edhe këta po mundona me arsitu, me jap disa argumente pse. Up to now, nobody took the responsibility or tried to understand this concept of chestnut. Në vitin, nësëm ne me gabushtu, në vitin 2019 ne kemi bo vizitën e parë në krahinën e Klagenfurtit. 2019? In 2019 we did the first visit in the province of Klagenfurt. Në të njëjtën kohë kemi ndërtu këtë rrugën me 4 kursi në 2 kryetet të Deçanit. At the same time we did this 4-lane road in Deçan. Në të njëjtën kohë kemi kërkuar një buxhet që në pas gypat e ngrojës me biomas. At the same time we asked for the... Dhe është tepër e dhëmshme, sa masa dronore sa të në pyet
Parku Nacional që me pjesën e Deçanit shkojnë dëm. And it's very painful to see the level of damage of the wood mass in the park of Dechan. Dhe për te kësajnaj janë shkaktor të vatrave, të mëdha të infeksioneve, edhe po ashtu janë habitate tepër të mëdha që i nështrohen edhe fatkeqësive tjera si zjarrit për shembull. And in addition to this, these are the source of huge infections. At the same time, the source of these habitats are part of the source for the fire, for the wildfires. Unë besoj, ka shumë biomasë në këto pyje. I believe there are huge biomass present in this area. Sa që Deçani është I vogël për me shfrytzuar. And Dechan is too small to be able to use this potential of biomass present here. Shtoja kësaj që në këtë zonë janë dy shtigje e ndërkombëtare të bjeshkatarisë të alpinizmit. Anyway, Si rezultat I trajtimeve pyjore që janë realizu në sipërfaqet pyjore rreth 5 hektar, kanë rezultu, domethënë, mbetjet pyjore nga trajtimi I pyjeve të Gashtenjes. E këto mbetje me mbështetjen e këtij projekti janë duke u bluar dhe duke u shfrytzuar për ngrohjen qendrore, e cila tani më vetëm është instaluar në zyren administrative të kompanisë Higjiena.